Koji je pravi put? Neki su se odlučili i nanijetili da postanu hadžije, pored toga što su i ugledni građani, 200 pobožnih ljudi iz Crne Gore, među kojima broji 28 ucinjena, ističemo da najstarija osoba koja se opredijelila za ovaj put ima čak 84 godine. Okupili su se u velikoj džamiji Halid u Pinješu, gdje su otklanjali ikindiju namaz i saslušali imama koji im je uputio molitve za uspješan put i siguran povratak. Ovo je zaista velika stvar koju smo zabilježili, a u nastavku možete čuti učenje časnog Kur'ana i saslušati govor imama. Ašhadu an la ilaha illallah. Besimtar vllazën dhe motra, i nderuar kryetari i Mejlisit, kryetari i Kuvendit, kryetari i Xhahatit, koleg imam, antar të Mejlisit, xhamatli të nderuar vëllezër dhe motra, ju përshëndes një herë edhe krye'imamin e krajës, gjithëve ju përshëndes me selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Jemi mbledhur sot këtu
këtë xhami të madhe, siç ka qenë traditë gjithmonë në qytetin e Ulqinit, për të bërë dua në haxhive, për të përcjellë ata, për të lutur për ta, edhe ata një herë që të luten për ne, inshallah. Na, si traditë gjithmonë, është organizuar në këtë mënyrë, alhamdulillah, që keni ardhur të afërmit e kandidatëve që të shkojnë për haxh këtë vit nga vendi ynë, ku nga Ulqini, pra nga e gjithë komuna që përfshin Mezhlisi i Bashkisë Islame të Ulqinit, janë 31 kandidat për haxh këtë vit, pra nga Ulqini. Do të keni rastin që gjatë kohës, kur të lexohen emrat, dhe të njihni manta të cilët kanë më shku. Ne kemi planifikuar një program, jo ju zgjat si më thonë shumë, por shkurtasi, do të kena një ligjërat, do të kena Samir Efendizionin, pra imamin tonë që punon në qytetin e Ulqinit, imam i ri. Ai do të na marrë ligjëratën sot, më pas do të ketë një recitim nga Sara Alic, po kështu nga Rostem Efendia, një ilahi, nga Hafizi Gjafer Efendia atesh një ashere në fond, më pas Nësat Efendia si një prej udhëheqësave haxhive, sidomos që përfshin pjesën e Ulqinit, së bashku me Astritin, që do të jenë këtë vit nga imamet tanë që do të marrin pjesë, do të kryejnë haxhin. Ai do t'i lexojë edhe emrin dhe programin tjetër. Edhe në fund do të lexojmë edhe duat e haxhive. Na i lutemi Allah xhaleshanuhu që gjithë të haxhi, që kandidatë që kanë bën jetën dhe veç po hyjnë në atë, si më thonë, në atë rrugën që po bëhen haxhi, na i lutna për ta që shkojnë shnoshe mirë, kthehen shnoshe mirë, të gjejnë mirë të afërmit, dhe gjithë në të afërmit, për ta të dëgjojmë sa më mirë. Na prej tyne kërkojmë një gjë që nga momenti që dalin prej shtëpisë, për pragun tyne janë misafir të Allahu xhaleshanuhu, dhe doaja atyne është mjaft më derë, prandaj kur shkonin qafët luteni për vetët tuaja, për ne, për vendin tonë, për qytetin tonë, për çdo gjë. Dhe një herë kur shkonin në xhamin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, t'i dërgoni selame prej nesh. Zoti ju nderoft inshallah shkojnë mirë, e vinë mirë, dhe inshallah Allahu xhaleshanuhu na ban kabul inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderimet dhe lavdrimet kur mori takojnë Allahu xhaleshanuhu. Allahun e falenderojmë për Allahut ndihmën, faljen, shpresën, vullnetin, besimin dhe udhëzimin vetëm për Allahut e kërkojmë. Salavatet dhe selamet më të përzemërta janë mbi vullën e pejgamberisë, njeriu më të dashur të Allahu xhaleshanuhu Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili ishte pishtar ndriçuesi rrugëve tona, që ndriçoi rrugët tona me fjalët e tij, me veprat e tij, me miratimet e tij, që padyshim asnjëherë nuk do ndrojnë deri në momentin kur dalim para Allahut për dhënë llogari. Gjithashtu përshëndetjet janë mbi ehli bejtin e dashur, mbi sahabët e nderuar dhe mbi gjithë njerëzit e cilët për kushtim me sinqeritet e kanë besuar, e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën kur dalim para Allahut. Të nderuar kryeimam, të nderuar kryetar, të nderuar kolegë dashur, ju vëllezër dhe motra, përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira Allah qofshin gjithmonë mbi ju dhe mbi familjet e juaja. Para se të dal tek ajo që kam dashur të ceki sot para jush, e ndjej si porosi morale, nëse nuk kena bërë diçka më shumë të paktën, të kthehna tek ta kujtojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë besimtarët janë si një trup. Nëse një pjesë e këtij trupit dhemb, i gjithë trupi e ndjen. Tek ne ka ndodhur do të thotë dy raste, i cili njëri ka qenë tragjik, edhe njëri do të thotë inshallah don Zoti që me lutjet tona mundet me u rregullu. Mos i harrojmë lutjet tona familjen Kurti, që
deshti Allahu xhaleshanu ishte caktimi i Zotit që ndodhte ashtu si ndodhi. Ti kujtojmë me dua. Dhe gjithashtu medresandit të ndashur Ilirin, i cili është në një gjendje jo të mirë e që ka nevojë për lutjet tona, për duat tona. Inshallah don Allahu xhaleshanu që të kthehet me shërim të shpejtë. Inshallah. Është obligimi joni moral që ti kujtojmë ato. Bërmush kënaqësi dhe ndër që sot jena së bashkut, ta kujtojmë fjalën e Allahu xhaleshanu së bashkut, ta përmendim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam së bashkut, e padyshim të urojmë këtyre haxhive të dashur këtë rrugë që është rruga më e mirë e që është ftesa më e bukur që Allahu xhaleshanu i bën besimtarit. E hala më e bukur është kur besimtari përgjigjet ftesës të Allahu xhaleshanu dhe bëhet musafir i Allahu xhaleshanu. Inshallah don Zoti xhaleshanu që të shkoni shëndoshë mirë e të ktheheni me gjunahe të falura dhe me haç të pranuar. Njeriu është i obliguar që amanetet ndaj Allahu xhaleshanu t'i kryejnë. Kemi shumë amanete, por më kryesori është ai i cili është amaneti ndaj Allahu xhaleshanu. Edhe kur mundohet njeriu apo besimtari që përmes amaneteve ndaj Allahu xhaleshanu t'i afrohet Zotit xhaleshanu, padyshim që duaja e tij edhe vepra e tij që është ndaj Allahu xhaleshanu me niyet të mirë, me qëllim të mirë është e pranuar tek Zoti xhaleshanu. Andaj kjo ditë është e veçantë për ne që na jena në mesin e këtyre njerëzve të cilët do të bëjnë rrugë për hir të Zotit xhaleshanu. Me të vërtetë Allahu xhaleshanu thotë se idhu bila bismillah ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu wa rabbukum faf'alul khayra la'allakum tuflihun. O ju që besuat, falini namazin me ruku dhe sejdë dhe vetëm Zotin tuaj adhuroni. Bëni punë të mira se do të gjeni shpëtim. Po na thret Allahu xhaleshanu që në çdo vepër, në çdo kusht të Islamit, në çdo ibadet do të gjejmë vepra të mira tek Allahu xhaleshanu, do të gjejmë shpërblim të madh tek Allahu xhaleshanu. E padyshim që këto kushte të Islamit janë vetëm të mirën tonë. Çka do të thotë ta thua shahadetin? Ti dëshmosh gjithë botës si je musliman. Ti dëshmosh të gjithë botës që me të vërtetë Allahu xhaleshanu është një i pashoq dhe që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i tij. Dhe e dyta, çka ti tregojmë ne botës me namaz? Me namaz ti tregojmë botës që tek Allahu xhaleshanu sa më shumë që ti përulesh atij, aq më shumë ngrit Allahu xhaleshanu. E treta, ti drekojmë botës që me zekatin ton që japin, nuk harxhohemi ne, por shtohemi tek Allahu xhaleshanu. Ta japim më të mirën nga vetja jon për më ngrit tek Allahu xhaleshanu, po shohim që çdo vepër që na realizojmë vetëm të mirën tonë. Është vetëm për ne. Agjerimi i tregon që ne për hir të Zotit i lëmë çdo gjë. I tregojmë botës që ne për krijuesin tonë mundna na bëj shumë çka. Dhe e fundit, haxhi na tregon që ka njerëz të cilët për hir të Allahu xhaleshanu bëhen musafir të Allahu xhaleshanu, bëhen vizitor të Allahu xhaleshanu. Dhe do të ndalen atë kjo e fundit që për atë po flasim. Thot Allahu xhaleshanu për hir të Allahut vizitoje Çabën. Vizitoje Çabën. Dhe kush e ka do të thot mundsinë, e ka obligim që të shkojë atje. Çfarë do të thot kush e ka mundsinë? Ai i cili plotson ato kushte për të qenë musafiri Allahu xhaleshanu. Ai i cili do të thot nuk e lën familjen e tij keq, ai i cili nuk e lën vetveten keq dhe i ofrohet Allahu xhaleshanu edhe pranon ftesën e Allahu xhaleshanu. Nganjëherë në ditët e sotme presim ndonjëherë ndonjë ftesë nga dikush, ose gëzohna kur na fton dikush, me padorim e presim. Por siç është kur na fton Allahu xhaleshanu. Siç është kur na fton Allahu xhaleshanu, a ka ftesë më të amël, më të bukur se kur të fton Allahu xhaleshanu që ti je musafiri i tij? Unë pata mundsinë në muajin tetor që të shkoj ta vizitoj Çabën, ta vizitoj Medinën, me të vërtetë pa shku atje nuk mundesh me shpjegu se siç është. Kjo është mrekullia Allahu xhaleshanu. Nëse dikush të pyet edhe të thot, "Ma shpjego me fjalë tuaja si është ta shohësh Çabën për herë të parë? Si është ta vizitosh xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam?" Në ato hapat e pejgamberit alayhis salam të ecim.
Si është? Nuk dina se si me e shpjegu nëse nuk e kena peritu vetë me zemrën tonë. Kur ta shohim qabën për herë të parë. Kur t'i lutemi Allahu xhaleshanuhu. Ta dim në atë moment do të thotë që çdo fjalë jona, çdo dua jona është e pranuar tek Zoti xhaleshanuhu. Çka ti lypim na Allahu xhaleshanuhu më shumë se kaç? Çka ti lypim? Thot pejgamberi alayhis salam, kush e kryen haxhin për hir të Allahu xhaleshanuhu, pa bërë ndonjë vepër të kut, pa mëkate, pa gjënahe, ai kthehet nga haxhi si ajo foshnja që ka lind, pa asnjë gjëna. Subhanallah, me dhënë Allahu xhaleshanuhu mundësi me lind edhe një herë në këtë dynja, me dhënë Allahu xhaleshanuhu mundësi që me qenë i lindur për s'dytit herë me veprat tuaja, do të thotë kthehesh në zero përsëri. Vetëm kjo është meriti Allahu xhaleshanuhu. Vetëm kjo është problemi Allahu xhaleshanuhu. Kështu vetëm Allahu xhaleshanuhu din ç'përblej. E padyshim kur haxhit tonë dashtun mbledhen rreth tavafit, sillen, adhurojnë Allahun xhaleshanuhu, e kanë gjithë njëjtin qëllim. E kanë gjithë njëjtin jetë. Cili është ai? Arritja e kënaqësisë Allahu xhaleshanuhu. Do të thotë ti mbledhësh gjithë dynjan, gjithë muslimanët e botës, edhe gjithë të kenë vetëm një qëllim. Vallahi duhet më na pas lakmi dikush tjetër. Duhet më na pas lakmi dikush tjetër kur gjithë na mbledhna e vetëm një qëllim kena. E qëllimi kryesor do të thotë vesh Allahu me qenë i kënaqur me ne. Allahu na mësof me qenë i kënaqur me ne. Padyshim Allahu xhaleshanuhu thot në surën Anbiya, kjo fe është e juaja dhe është e vetmja fe e shpallur, kurse unë jam Zoti juaj, më adhuroni mua. Kjo fe është e juaja. Do thotë kjo fe është e jona dashur vëllezër. Ta adhurojmë Allahun xhaleshanuhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, luftëtari në rrugën e Allahut xhaleshanuhu, haxhiu dhe ai i cili e kryen umren është delegacioni i Allahut xhaleshanuhu. Është delegacioni i Allahut xhaleshanuhu. Nëse ato e thrasin Zotin, ai ju përgjigjet. Nëse ato kërkojnë diçka nga ai ju jep ato. Falëndrimi i takon Allahut xhaleshanuhu. E pyesin, do të transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që thot, cila është vepra më e mirë? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimi në Allahun edhe në dërguarin e tij. Po pastaj thot cila është? Pastaj thot xhihadi në rrugën e Allahut xhaleshanuhu. Po pas kësaj, çka ka? Do thot i tha dy vepra shumë madhështore, do thot kulminantet. Po pastaj çka ka? Thot pejgamberi alayhis salam, haxhi i pranum. Çka do të thot haxhi i pranum? Të jetë nga pasuria halal. Largohet nga mëkati, qoftë ajo edhe një grimcë e vogël që nuk ka nevojë për të. Kjo do të thot të jetë haxhi i pranum. Ta kryej haxhin sipas porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash masi që po marrim hapin të shkojmë drejt Allahut xhaleshanuhu, të jemi vizitor të Allahut xhaleshanuhu, le të jetë kjo në formën më të përkryme. Le të jetë kjo në formën më të bukur dhe më të mirë. Nga koha e tabinëve, Ata ibn Abi Rabah tregon dhe thot, kishte dhimbje në trup, edhe kishte vështirësi me qëndru në kamët e tij. Por ai shkoi në haxh. Dhe çka thot? Çdo vuajtje thot për hir të Allahut xhaleshanuhu është lehtësim kur shpreson në shpërblimin e Zotit. I harron gjitha. I harron gjitha kur e mendon që Zoti xhaleshanuhu mund më shpërbly shumë. I harron gjitha. Nuk e ke mendjen më tek vuajtjet. Andaj kur lutena për njëri tjetrin, kur e kujtojmë njëri tjetrin dua, mundena me ja lehtësu dhimbjet njëri tjetrin, dashur vëllezër. Andaj haxhi dashtën na po lutena për ju që Allahu xhaleshanuhu t'ju dërgoj shëndoshë mirë, t'ju sjellë shëndoshë mirë. Po kur t'jeni atje mos na harroni edhe ju neve, që edhe na për ne të lutet dikush kur të shkojmë për në haxh inshallah. Inshallah don Zoti dhe na t'jena për atyne. Dërsa Sejt ibn Musayyib thot, u tha për të që 40 vite nuk e kalon namazin me xhamat asnjëherë.
edhe në një vit nuk mundi me shku në haxh, edhe çka thot? Do doja thot çisja gjithçka çka kam nga vetja ime, veshëm vetëm të isha në ditën e Arefatit, me ju lut Allahu xhaleshanahu. Do doja me jap gjithçka nga vetja ime. Vesh me kena ditë. Ju Allahu ju mundsoj. E shfrytëzone në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të bukur. Edhe një porosi për në fund. Ndoshta them vetëm një ide apo një mendim, ta reflektonin me vetën kur t'jeni vetë dhe të mendoni diçka. Mendoni dashtën vllazën edhe motra që cila është aja dua që ju ka bo me shku në haxh. Cila është ai moment që jeni lut Zotit xhaleshanahu dhe e keni ditë që në këtë moment ka mundësi që ma pranon Zoti, se shumë i sinqert kam ka. Mendoni në veten e vet, edhe për kësaj keni me përfitu diçka, që me të vërtetë Allahu xhaleshanahu i pranon duat. Kur ne ishim duke kry umren dhe duke fol me disa vllaznit ton, i them mendoni momentin që çka ju ka prun këtu. Mendoni atë dua, ktheju kujtesën mrapa edhe çka i ke thonë Allahu xhaleshanahu që Allahu ta mundsoj me qenë vizitori i tij. Çka i ke thonë Zotit, si e drejtu? Andaj kjo është diçka, një reflektim i madh për ne, me mendu që Zoti i pranon duat, po edhe më kthy me kujtu se çka më bani mu që Zoti më mftu me shku në haxh. Cila është ajo dua? Edhe në përfund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, umrja deri në umre tjetër është mbulesë e gjunaheve. Është mbulesë e mëkateve. Ndërsa për haxhin e pranum, thot pejgamberi alaihi salam, nuk ka shpërblim tjetër përveç se xhenetit. Allahu na baf për banorëve të xhenetit. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ko e haxhit kur vjen veni ven, sumzen mali zemrën e mavdet, lotin sepret, lotin sepret. Ko e haxhit kur vjen veni ven, sumzen mali zemrën e mavdet, lotin sepret, lotin sepret. Qabe moje bukur je, ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mod. Qabe moje bukur je, ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mod. A nuk ka vend për mu në Mekë, me shku atira mun me vesh, ftyra ime t'busqesh, ftyra ime t'busqesh. A nuk ka vend për mu në Mekë, me shku atira mun me vesh, ftyra ime t'busqesh, ftyra ime t'busqesh. Qabe moje bukur je, ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mod. Qabe moje bukur je, ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mod. Qabe zemra të don krenaria jon, shumë miliona një fe, kibleti e për ne, kibleti e për ne. Qabe zemra të don krenaria jon, shumë miliona një fe, kibleti e për ne, kibleti e për ne. Qabe moje bukur je, ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mod. Qabe moje bukur je, ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mod. Alije me lot gëzimin, për vend shejt e boni sultimin, me i
gjithë bota besimtar, gjithë të veshun me të bardh, kënojmë të libien me një za, ushton vendi lebejk Allah. Oj Medine, mallë të madhe zemër më mbine, a kam ymër o Allah, edhe një herë Qabën me pa. Oj Medine, mallë të madhe zemër më mbine, a kam ymër o Allah, edhe një herë Qabën me pa. Ti moj dit zgjatë edhe pak, të bëjmë lutje në Arafat, o Allah ne jem të ngrat, mos na kthe Zot duart that, kur e qasti me unë das, mujti zemra bol me ba, pikoj loti nuj zemzemi, para syshe pomrin haremi. Oj Medine, mallë të madhe zemër më mbine, a kam ymër o Allah, edhe një herë Qabën me pa. Oj Medine, mallë të madhe zemër më mbine, a kam ymër o Allah, edhe një herë Qabën me pa. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra, pasi që e falenderojmë Allahun Azza wa Jall dhe pasi që dërgojmë salavat mbi të dashurin e zemrave tona Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, fillimisht shfrytëzoj rastin të uroj gjithë kandidatëve për në vendin më të mirë në tokën Allahut Azza wa Jall, duke lutur Zotin e Madh që Allahu inshallah ne pranon gjitha ibadete, gjitha punë të mira në atë vend të bekuar. Prej Mejlisit Bashkësisë Islame të Ulqinit, këtë vit kemi 28 kandidat. Vërtet është kemi pas 31, por për shkaqe shëndetësore, 3 vetë janë tërhekur tash në ditët e fundit. Lusim Zotin që inshallah ju mëson Zoti vitin e ardhshëm që me shku në të vend bekuar në vend që ka madhuru Allahu xhallahu ala. Ndërsa në nivel të malit zi kemi gjithsej rreth 200 haxhile. Kemi pri kandidate që shkojnë për herë të parë, kemi 21 vetë, dërsa 7 vetë të tjerë janë bedel për tjera. Ne do i lexojmë në rend parë këto që shkojnë për vetë. Haxhia Jahović shkon për vetë. Ragit Demirović për vetë. Sadete Demirović për vetë. Xhevat Alović për vetë. Tranefile Nikezić për vedi, Zejdi Demirović për vedi, Salije Demirović për vedi, Kadri Sukalić për vedi, Muhamet Kurtović për vedi, Qamile Kurtović për vedi, Hurie Cungu për vedi, Syme Kokaj për vedi, Ardita Kovačević për vedi, Fadilje Bilali për vedi, Sabri Bajraktari për vedi, Hazize Mučović për vedi, Alim Bajrović për vedi, Sebije Bajrović për vedi, Hasije Buzuković për vedi, Senad Tafa për vedi, Hafize Hoxhić për vedi, Gjemal Bishević për vedi. Këto janë për kandidatët që shkojnë për vetë.
Ndërsa të tjerët me Irfan Kaca shkon për Rahmetli Salih Berjashi, Mirsad Muçaj shkon për bedel për Fife Allovic, është gjallë, por për shkaqe shëndetësore, s'ka mundësi të shkoj. Astrid Nikaj shkon për Sul Hoxhiqi. Shaban Harasani shkon për Medina Muratin, Rahmetlie. Saljo Regjovic shkon për Sul Karamanagan, Rahmetlie. Kujtim Kurmemi shkon për Nepe Çapëriq, Rahmetlie. Nadire Cungu shkon për nënën e vet, Meleqe Truma. Zot inshallah na lecon dhe na mundson që me shku shëndosh e mirë dhe më kthy shëndosh e mirë. Dëshiroj t'ju njoftoj se ndash Zoti, nisja do të jetë ditën e premte apo ditën e xuma në ora 10. Keni të kujdesshëm që mos vonoheni. Në ora 10 do të nisemi me ngjespra nga stacioni i autobusave. Dhe do të shkojmë direkt për në medrese. Për në medrese në Tuz. Dhe aty do të bashkohemi edhe me haxhit të tjerë. Do e falim shkurt edhe namazin e xumas, edhe me njëherë me pas së bashku do të nisemi domethënë për në aeroport. Gjithashtu kërkesa mundësisht edhe mira është, sidomos ta që shkojnë për herë të parë, që të përgatiten prej shtëpisë vet ta veshin ihramin. Teshat ihramin, rrobën e bardhë, domethënë të jenë të përgatitur. Për arsye se nëse nuk e vesh në Ulqin, në Tuz kanë i vesh të gjithë të medresea. Mendoj që kushtet më të mira, më të përshtatshme keni për shtëpive të veta, mi veshini të përgatitur. E dikush do të ka më lanë mi vesh edhe në avion, por kjo është si propozim ju tash si ta shihni të arsyeshme. Sepse kushtet nuk janë shumë të përshtatshme nëse e leni mi vesh pasi që të kalohet ajo pika e kontrollit. Në avion është shumë vështirë, sepse kushtet janë shumë të vështira. Planifikohet që nisja tjetë në ora 4:30 minuta. 4:30 mazdite. Udhëtimi do t'jetë pra direkt, prej Podgoricës direkt për në Gjidde. Shpresohet që mos ketë vonesa, në planifikohet për 3 orë e gjysmë që të mbërrihet në atë vend të bërkum, në atë vend të shenjtë. Gjithashtu, domethënë dëshiroj që ta falenderojmë edhe donatorin, i cili për gjithë juve këtu edhe për respekt haxhilerëve ka përgatitur një lëng, një softë edhe nga një ëmbëlsirë në familjen e Nesër Trumës. Zoti shpërbleft. Zoti shpërbleft gjithashtu edhe pronarin e kompanisë Zejdin Tursin, Dino Nikeziqin, i cili gratis, domethënë do të bëj transportin e haxhive tonë të vendit tonë të Turqinit për në medrese, sepse kjo nuk ka qenë programin, planin e aranxhmanit të haxhit, por ai është për paraqit vullnetar, Zoti inshallah shpërblen të gjithë ata cilët bëjnë punë mira dhe vepra që kënaqen Zotin. Tash në fund e kemi edhe duan që do të na bëjë kryej imami, edhe në fund të renditën këtu haxhiler për me u përshëndet me ju që keni respektuar, keni ndërtuar, Zoti ju shpërblet. Dhe inshallah ju mundson gjithëve për me shku në vend bekum. Amin. Ali, merra mikrofonin e votës. Se kam edhe për televizion. Kam edhe për televizion. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Falënderimet dhe lavdimet I takojnë vetëm Allahut të plotfuqishëm. Falënderimi I takon atij që ishte ku nuk ekzistonte asgjë. Falënderimi I takon atij I cili është I pari pa fillim dhe I fundit pa mbarim. I cili është I të brendshëm dhe të jashtëm.
Falënderimi I takon atij që në librin Fisnik thotë të thirrë ndër njerëz për haxhin, si të vinë ty këmsor dhe e kalorës me deve të raskapitura që vinë prej rrugëve të larta, për të qenë të pranishëm në dobitë e tyre dhe për të përmendur Allahun në atë ditë të caktuar në shenjë falënderimi. Falënderimi takon Allahu xhaleshanuhu I cili qabën e beri shtëpinë të parë për adhurim dhe vizitën e saj për besimtarët obligim. Paqja, mëshira dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik e fisnik dhe mbi të gjithë ata që e përcollën dhe përcjellin rrugën dhe traditën e tij deri në ditën e gjykimit. O Allah, që nuk ke shok tjetër, vetëm ty të besojmë, vetëm tek ti kemi shpresë dhe vetëm tek ti mbështetemi. Ti je mëshiruesi e mëshirbërësi. Lehtësoj rrugën këtyre haxhive. O fuqi plot, mundsoj këtyre haxhive kryerjen e ceremonisë së haxhit, tavafin e shtëpisë Satër, në Safa e Merwa, qëndrimin në Arafat, në Muzdelife e Mine, në vizitën e xhamisë së pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe vendet e tjera të shumta. O Zoti ynë, shuaj etjen këtyre haxhive nga kroji I Zemzemit dhe na bëj nasib edhe neve e në ahiret me na të mundur që të vinë nga kroji I xhenetit. O I gjithëmëshirshëm, na bëj të mundur neve që të kujtojmë ty me kënaqësi dhe në vështirësi me të mëdha. E haxhive në gjuhën e tyre duke thënë lebejk Allahumma lebejk, lebejk la sharika lak lebejk, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Të përgjigjem o Zot, ty, Zoti, të përgjigjem që nuk ke shok, të përgjigjemi ty, për ty është çdo lavdata e falënderim vondi e pushtetit dhe nuk ke shok tjetër. O Allah, na bëj të vinë të bekuar dhe këtë dua të pranuar, dhe këtë rrugë të lehtësuar, e largoj nga rreziqet e mundimet për në çdo vend të shenjtë. Të lutemi ty, o Modhja jon, që të ruash robërit e tu kudo që të jenë, dhe nga çdo gjendje e lik, ruaj ata që udhtojnë nëpër tokë, nëpër detin e nëpër ajër, të shkojnë të kthehen shëndosh në dhuntitë tua, o mëshiruesi. O Zoti plotfuqishëm, ndihmoj ata që ndihmojnë fen tënde dhe shkatroj ata që mundohen të shkatrojnë fen tënde. O Zoti ynë, lëshoj mëshirën dhe bekimet e Tyja mbi ne, mbi popullin tanë, mbi haxhit e mbi muslimanët në përgjithësi. O Zoti ynë, lëshoj mëshirën, paqen dhe bekimin tënd mbi këtë popull dhe në këtë tokë, në të cilën na krijove me dëshirën tënde, ku do të kthehemi dhe prapë ku do të ngrihemi prej saj përpara Teje. O sunduesi I gjithësisë, na bëj mbizotrues në tokën tonë, e mos lejo që armiqtë tu dhe armiqtë tanë të na shkelin dhe të na robrojnë në trojet tona. O shërues, jep këtyre haxhive dhe neve shëndet, të semurin shëroje, të robruarin liroje, vendasin bekoje, të humburin drejtoje e armikun shkakroje. O pranues I veprave, pranoj këtë vepër prej nesh, ti I dëgjon të gjitha dhe I di të gjitha. O Zoti ynë, na bëj ne dhe pasardhësit tanë besnik ndaj Teje. O furnisuesi ynë, begatone në këtë botë dhe në botën tjetër me të mirat tua dhe pranoje pendimin tonë. Ti ai që e pranon pendimin dhe je mëshirues. O falësi ynë, ti je falës, e pranon faljen, na fal neve, prindërit tanë, vëllezërit tanë dhe motrat tona, parefisin tonë dhe besimtarët në përgjithësi në ditën e llogarisatër. O Allahu ynë, na bëj të mundur që pejgamberi yt alayhi salatu wassalam të jetë ndërmjetësuesi ynë në ditën kur nuk ka ndërmjetësim tjetër përveç atij që e lejon ti. O I gjithë pushtetshëm, na forco bindjen tonë dhe na bëj prej besimtarëve të nevojshëm, e na ruaj nga çdo vend, e nga çdo kohë, nga çdo intrigë e shejtanit dhe insanit. O Allahu im, të përgjigjemi për haxh. Allahu im, ky është vendi të cilin e ke bërë të sigurt dhe të shenjtë. Bëj asjarin trupin tim të ndaluar dhe bëj të sigurt nga dënimi ynë. Ditën kur ti do të ringjallësh robërit e tu, bëna prej të dashurve dhe të nënshtruarve tu. Me emrin e Allahut, Allahu është I madh. O Allahu im, me besim në fenë tënde, duke konsideruar të vërtet librin tënd, duke përmbushur premtimin që të kam dhënë, e duke pasuar pejgamberin alayhi salatu wassalam, kanë vendosur që të kryejnë haxhin këta besimtarë, andaj ju ndihmoj që të kryen dhe pranoje prej tyre, inshallah. O Zot, të lutemi që ta mbrosh nga brenda, pikëllimi, pamundësia, përtatësia, na mbro nga shpirtësia dhe kopratësia. O Allahu im, na përforcon e fe, e cila na mbron, na përmison të mirat e kësaj bote, nga të cilat jetojmë, na përmison gjendjen me të mirat në botën tjetër, ku do të shkojmë. O Zot, na fal gabimet tona, të prindërve tanë dhe besimtarëve në përgjithësi.
O Allah, na jep të mirën e këtë botë dhe të mirën e botën tjetër. Shpërblena me xhenet dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Të përgjigjemi ty o Zot, të përgjigjemi që nuk ke shok, të përgjigjemi ty, për ty është çdo lavdat, falënderim, vullneti e pushtet dhe nuk ke shok tjetër. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Edhe një pjesë Kuranit për Allah ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك
لا شريك له. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.